Nga njerëzve që do shumë dhe respekton shumë, i thash. E kuptoj shumë mirë dhe gjithë qëllimin e mirë mbas kësaj, i thash unë, por mos harroj, i thash unë, që dje pe një klip. Dhe dje t'u tha edhe nga ai vet. Nuk verbalisht. Kam nevojë. Nuk kam nevojë as për sekretar, as për bodyguard, po, nuk kam nevojë as për ndërhyrje, as për mbrojtës, as gjë. Dhe ti vjen tani, thash unë, dhe për rap ngre një muhabet dhe bën më të madh se ç'duhet, ndërkohë që ai s'ka reagu fare. Fare, po. Dhe e bën ti dhe e merr ti gjithë spotlightin. Për çfarë? Po. Maj, ndonjëherë, dëgjoj, edhe instinktivisht. Dhe e bën atë çunin, më fal, nëse do bëhet prapë muhabet prime, e bën atë çunin të dalë prapë në prime një muhabet. Për atë muhabet, po. Ndërkohë ai ka gjithë atë bagazh, ka gjithë ato gjëra që do më tregu. Ua, po e. Unë vjen turp me fol me atë, moj. Po, për tani. Unë vjen turp, unë ditën e prime thash, unë uroj shumë, thash, që në jetë flas kaq me mend dhe kaq bukur sa flet ti. Po. Normal. Ohu, ai. Ai thjesht u ndje i bezdisur dhe prandaj pati Nivelin e inteligjencës të naltës të kemi ne, di si të ishim më? Po. Por? Po patjetër, e kuptoj që edhe Brikena s'e ka bërë me të keq, sepse unë sot mëngjes u zgjova shumë e paqefshme. Po. Edhe dje patëm ça patëm, do të thënë nuk është se dje s'ka fol gjithë ditën. Edhe kur erdhi puna tha mua ta bëj një çaj, ta bëj një çaj, unë po ta bëj, ti dash pije dash jo, e ka tipin, e kuptoj. Po. E kuptoj, po unë realisht, mua gjyshja ime, se ajo ma bën kështu, mua më bezdis. Dhe ja kam thënë që në mua nuk më vjen turp. Kur dua ta kërkoj vetë, sepse e kam unë, jam njeriu unë dhe kur jam smur, mua më vjen plasja nga vetja të marr ndihmën e dikujt. Po. Kupton, dua unë ta bëj vetë, domethënë mos më bëj më hë, do këtë, do këtë, me gjithë që s'jam tipi njëherë, me mllastu ti mua në atë pikë, ta bëj unë, robi është smur, po ve çajin aty, vë vetë ajo, nuk ka nevojë ti të tjerrësh te koka. E mirë se liqa goce i rregullove të mami. Rregullove. Prandaj po them që Dhe që vesh juve unë sot, qeni ju. Sa qefi kam to, po më rëshket të qërqa.